13 tetor 1399, Britani e Madhe, Henry i Bolingbroke u kurorëzua mbreti anglis me emrin Henry i IV. 13 tetor 1738, realizohet dokumentimi i parë i aktivitetit artistik nga piktori i njohur italian Francesco Guardi. 13 tetor 1775, Shtetet e Bashkuara, Kongresi Kontinental urdhëroi krijimin e Marinës Kontinentale, e cila më vonë do të njihej si US Navy. 13 tetor 1792, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Washington u vendos zguri i parë i asaj që në vitin 1818 do të bëhej i njohur si Shtëpia e Bardhë. 13 tetor 1874, astronomi austriak Johann Palisa arriti të zbulonte asteroidin 1948 AL dhe e pagëzoi atë me emrin 140 Siva. 13 tetor 1885, në zonën e Atlantas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u themelua Instituti i Teknologjisë. 13 tetor 1886, farmacisti amerikan John Stith zyrtarizoi shpikjen e Coca-Colas. Pia kishte dalë edhe më parë në treg si një ilaç për dhimbjet e kokës më 8 maj të atij viti. 13 tetor 1887, Itali, në teatrin La Scala të Milanos u shfaq premiera absolute e operas Otello nga Giuseppe Verdi. 13 tetor 1946, Francë, Parlamenti francez miratoi kushtetutën e Republikës së Katërt franceze. 13 tetor 1969, u dëmtua bashkimi i parë i tre anijeve kozmike, Sajos 6, 7 dhe 8, takimi i mundshëm i planifikuar dështoi. 13 tetor 1986, astronomi danez Paul Janssen zbuloi asteroidin 1986 K4 dhe pagëzoi atë me emrin 4895 Embla. 13 tetor 2003, Public Library of Science filloi botimin e një reviste shkencore me akses të lirë për publikun PLOS Biology. 13 tetor 1931, ka lindur në zonën e Devollit në Korçë poeti dhe shkrimtari i njohur shqiptar Dridoroa Golli.